Përshëndetje miq të dashur, sot jemi në fshatin Kline Epërme, ku do të intervistojmë Skënder Bajraktari, i cili do të tregoj për traditat e asaj kohe, po ashtu edhe për vështirësitë e tij. Për këto edhe shumë gjëra tjera, ndiqni intervistën në vazhdim. Fillimisht falenderoj shumë që pranove ftesën nga ana jonë, a mundesh me na u prezantu dhe me na fol pak për jetën tonë, vështirësitë që i ki pas në atë kohë dhe a të ka mungu diçka? Në kohën e të kalumen. Po shefe, në kohën e kalume nuk ka qenë e lehtë, ka qenë sfidash, kena pas shumë të mëdha. Ka qenë një regjim që s'na ka kombinu e kërkuj heq. Kena pas vështirësitë në mënyrë politike, si në arsim, si gjithmonë kena pas pengesa. Sa e vështirë ka qenë për ty me u shkollu? Deri në cilën klasë ose në cilën moshë u shkollove? Ne kum kryer shkollën e mesme, shkollën fillore kum kryer këtu në fshat, shkollën e mesme kum kryer në Mitrovic, në pjesën e veriut Mitrovicës. Sa e vështirë ka qenë për ty me studi atje? Po, nuk e kum pas kushtet të adapta, si kena pas. Se kena punu, ka punu plake, ka punu prind, do të vërtet kam punu edhe vllai i madh. Kena pas kushtet e mira që kena pas ashtë me vështirësi. Qa shtronet me pas. Po, dikush s'ka pas vështirësi shumë të mëdha. Në atë kohë, për shembull, kur e keni pas në klasë, se zakonisht ajo kohë ngjeci, koha e skamjes, a ka pas rast që keni pas në klasë të varfën, ose që si ka pas kushtet shumë të mira edhe ju si nxënës çfarë keni bo ndaj tij? Po shif, na, në klasë ka mujt me pas në paralele, po ka mujt me pas 5% që kanë pas punë të mirë. Tjerë kanë qenë ma dvarte. Amo, kena pas edhe një harmoninë me zvete kena pas. Dashnia ka qenë nivel. Tash ka hupa, ja. Po përpara ka qenë si në qovë se një nxënës nuk ka pas në kena animu. Ka pak sa do këdoj kena animu. Sa kena pas mundësi tona. Do me thonë, në atë kohë i keni ndihmu dhe i një mundu me afru. Ndërsa sot, kur të shohin dikon që nuk i ka shumë mundësit e mira, mundohen me u largu dhe mos me najtë shumë e ta. Sot e këqyrin ma shumë interesin, luksin, çfarë mendimi ki për këta? Kjo nuk është e mirë. Kjo është, s'po moj si me ta shpjegue. Kjo interes, ka interes edhe në familje. Dhe jo në shoqëri, dhe me thonë, po, qaq fort u arë kjo punë kështu që s'ka koment. Përpara nuk ka qenë kjo, përpara s'ka qenë. Ka pas harmoni, ka pas dashni, ka pas Përpara s'keni këqyr, a ka s'ka? Ja. A e ka zemrën e mirë me qatë person keni ndaj? Bravo. Tash jo. Tash është interesi. Ka hala, ka familje të mira, ka që për shembull të na këtu në fshat, nuk mund fort me dallu kësaj sanësh. Ka harmoni këtu, ka disiplinë këtu, ka rregull. Fshati është me tana të mira, të di që i kem këtu në harmoni në nivel. As ka pas probleme kur, raste shumë të rralla në ato. Sa i përket traditave, që na kështë folë për traditat e asaj kohe? A mundesh me na tregu pak si ka qenë festat e Bajramit, si ka qenë dasmat, nëse i krahason me sot, ndryshimin sot që janë bu? Ndryshimet janë A që harru pak traditat? I në harru krejt. Për shumë dasmat atje ka qenë 3 ditë. 3 ditë. A ju kënë caktu me ditat kur? Po, edhe dasma ka qenë si për rini, si për pleqë dhe për fëmi ka qenë. Tash është dasma veç për rini. Asa për pleqë, asa është për fëmi. Zakonisht tash kur të shkojnë për dasma, thojnë po thirrim ma shumë rini se po na e bojnë shëret. Pleqë nuk e thërën kërkosh. Jo, qa me bo me plakët. Fëmija rinë shpe, rinia shkojnë për dasma, për zjafete. Bajram shamull, kur ka bo bajram këtu, në shërku me çdo shtëpi bajram, ka në arën qitë shtëpi shamull, jena tu bu këtu, pej këtu, në shërku në tjetër shtëpi, ka në marë atë, në tjetër shtëpi, jena mbledhë, bo ki pej 2 vetëve, jena dojnë 100 vetë. Ata është nuk i ki ti. Qa mendimi ki për
këta që po i mbyllin dyrt në festën e Bajramit edhe po shkojnë në përpushime. Në atë kohë, a ka ndodhur ndonjëherë? Ja, s'ka ndodhur. Është o turp. Më të ardhë dykur për fest Bajramit, mos me prit me aqit një qaj apo si sa ka diçka, një kafe. Tash se ka ngajle. A përpare ka qenë turp. Me mbyll dikuj derën, s'ke mujt me morë me men. Edhe në atë kohë fjala e prindit u konë si urdhën për fëmijët. Në atë kohë jeni konë ka 6-7 fëmijë edhe nana që në ku. Ndërsa sot i kanë ka 2 ose 3 fëmijë dhe kanë ankesa. Para ka pas vujtje, për shumë, si dhe mos femlet. Nonat tona kanë jek. Se kanë pas këtë teknologji të sëdët. Na kemi lumin aty afër. Nonat tona, peqe këtu, i ka 1 kilometër. Edhe në shku kanë latë, kanë la roba, kanë pastru në rejkë, në lëmë. Edhe kanë artu, kanë gatu, kanë qitë lëpë, kanë pas. Në kanë pas ka dhe lëpë, kanë pas 5-6 copa. Edhe në kanë pas teknologji kur gjënë. Tash, në ditën e sodit, me fshis të rrymës, me lavatriqe, me citanë, si të kuzhinë, si të robo, edhe të në të mirët i kanë, edhe apet, sapet janë të pak noshnjë. Po, edhe ato janë, për para s'kan di qashtë, Edhe kretë me pulla i kanë edhe s'po gjenë kohë bile as për fëmijë. As për fëmijë. Në atë kohë ka punu një antar i familjes edhe... Në atë kohë s'ka po seriala. Këtë seriale ka po shumë pak. Pa, normale, se serialet janë numër 1 ato. Tash, për shumë në kia ato latine, seriale latine, kia ato turke ato. Për para që në këtu. Ka pas një herë një javë. Ka pas televizori ka qenë ma i begatshëm në atë kohë, se tash. Qa mendimi ki për tash? Për tash, pak që më ve mirë mu për juve, për shumë që merrni me këto punë të fshate këtë sene. Që kjo du të me konset. Kanë bonë me Big Brother, me seriale, me këtë. Pa lidhe kjo. Pa duhet me pas pseja. Se në kone, nuk mu me kone e kalumja, po ashtë e ardhmja. Po jo me tepri. Ta çdo program që tash e ki, dhe këtina në ora 8, e ki veç për seriale. As shumë pak ki për fshat, ose për kulturë, ose diçka. Publik shqiptar. Zakonisht është ka krejt emisione ndryshe prej asaj kohë. Në atë kohë mbledhshim tanë para televizorit edhe e këshyshim Familja Moderne. Edhe kafenia jonë ka qenë atë kohë, që i kemi shiku vazhdimisht të hanen edhe dielleve. A mundesh më na fol pak edhe për traditat, për shembull gratë. Gratë sa janë shkollu në atë kohë. Qëre, ka pas, se na këtu, për dëfshatë e dërnisë e kena qenë këtë që si civilizunë. Se për shumë ne na ka lidhe rruga. Se ka qenë rruga, ka qenë edhe publik më e civilizunë. Për shumë, kena pas të pej, për pej që ku është atu bashte, Skanderaj, Mitrovic. E kena qenë pak ma civilizunë. Ka pas e femna që ka shku në shkolla, mesme ka pas, këtë shumë, një pak. Edhe në atë kohë, ka pas në atë kohë, që kena pas edhe mësuse këtu që kanë qenë, që kanë zonë në arsim që kena në mësim. Po, në konë ma shtipe në viset rurale, në konë kanë vendet bilta, se këtu maje, këtu jetë. Këshilli i këshe për i njësat? Stisë me thëmë. Edhe një pyetje desha me ta bo se në atë kohë jeni martu me mëset, edhe jeni kont lumtur, deshtes që ato jeni duhet me marrë, ndërsa sot dhe gjejnë me qefe edhe përfundimi vjen të deri të ndarja. Kjo është para që e patë në latë, që ka interesi edhe në familje. Kjo, se për para se kon kjo. Se atë në atë kohë për para që kjo për shumë këtë cene, kjo ka gjithë vetë, shamull. Edhe unë e këmë gjithë vetë. Vete ki gjithë Po vetë në atë kohë. Se edhe nusë, frizerke kam. Ka qenë frizerke edhe ka pasat e na që kanë gjithë. Ka pasat me mësit. Po edhe me mësit, për shumë, familje tonë mësit i kam pas vllahun e madhe të na. Edhe këtu kolegët e sene. Po kam pas harmoni, kam pas rregull, kam pas. Tash, shfrenim është tash. Numër 1, shfrenimi. A mendon pak që edhe ka ndiku edhe edukata e prindve? Aja ka ndiku shumë. Nuk ka ndiku vetë e burrit,
po kanë ndiku dhe të familjes vetë, të nusës. Kanë thonë të na është një zapë shpej burri e non jam pi të familjes vetë, pi prindve. Kjo është e. Çfarë këshilli i kishe prej nisat? Por nisë kisha thonë sa me kon ma të bashkun, mos me kon shfrenun, më largu për këtë një punët pjesta, këtë një droget, ama më qenë këtu farë senet pjesta. A ju fol fëmijëve tu për kohën tonë, si e taku me bashkëshorten, çfarë këshilla ju jep mas shumë të atëmve? Po një jepi vetëm që mi ikë probleme, se sot është shumë problem sot edhe me posë shishni që fare. Me largu për shishni. Po. Mu merë mas punë tua, me qyrë interesin tënë, edhe kjo është. Ndërum na të falenderojmë për zemërsisht që ndove ku me neve, e paq shnetën edhe gjithat mira. Gjithashtu edhe ju vojë përse.